isha agone që ndroni me ne pasi sot ju tregoj për një fest shumë të veçantë. Ndodhemi mu në zemër të blogut, një nga rrugicat më të frekuentuara, tashmë është ndaluar që mbi to të ecin makina, por mbi to të ecin njerëz, ju thjesht njerëz, njerëz të bukur, njerëz të veshur bukur. Unë po ju them vetëm dy emra, Savash dhe Bipolar. Nëse ende nuk e keni kuptuar për çfarë bëhet fjalë, qëndroni me Agolen, sot muzika është shumë e mirë, njerëzit janë shumë bukur dhe pjetja është shumë mira. Do të thoja që herë në parë që kam ardhur këtu ka qenë para rreth një viti gjysëm dhe nuk ishte asgjë, kishte vetëm ca tavolina, ca shkresurina, ishte një vend i harruar dhe për një viti gjysëm Bora arriti që të cilëi këtë. Kush di se sa duhet për cilën gjithë hajrit, kuptoj që është cilën shumë pak ko. Por në di që ti jetë smundur për këtë gjërësh, që nuk më habit. Kur të ka marrë intervjistën në verë, më the, sa e që ka diçka që unë dua dhe nuk e gjej, unë nuk panikoa, ullëm dhe skicoj dhe e kryoj. Kësu erdi kam për Shqipjen dhe këtë vënd? Kësu erdi dhe këtë vënd, dhe vërtet, unë kur e mora këtë vënd, ishte me të vërtet i frikshëm si shtu ati. Fatikisht në këtë vënd është punuar gjithsej 9 muaj, jo një vit e gjysmë, sepse paralelisht ne kemi punuar edhe punëtorit tona te Siri Kodra. Sigurisht unë jam diplomuar në Vjenë për media, jo për fashion design, edhe familja ime pretendonte normal që tani ti e morë aty që deshë, do vishë të punosh me ne, normalisht. Dikur e kuptuan dashurinë time dhe këmbgunja që unë cilja aty që desha, ishte shumë e vështirë në Shqipëri. Savash është brendi jot. Savash, Savage, mund ta themi si të duam, tek e fundit, ajo që ka ngelet në fund është që është diçka e guximshme. Është e egër në thonjza. Është edhe. Është shumë e guximshme dhe sot të gjithë prisnin një sfilat ndoshta me njerëz të zakonshme, por po flasim për bëra kokdhimë, nuk keni gjëra të zakonshme këtu. Miau. Miau. Unë nuk shiko se është puna e këtyre sfilatave, që duke qenë se ne jemi akoma një treg pak i paformuar në këtë fushë, është mjaft e vështirë që stafet zbatuese të jenë të kompletuara. Është unë e mendova e ktheva nga gjitha anët që të kisha një set modelësh që dhe ndoshta atë jepni dhe atë emocionin live publikut. Mirë po, duke patur parasysh që mund të rrezikonim atë që quhet perfeksioni i produktit, unë atëherë thash, jo, unë më mirë para pëlqej dy vajza të cilat e kuptojnë se çfarë është modelingu në sensin e vërtet vetin. Doja që të ishte profi çdo gjë, doja që grimi të ishte përsosur, doja që të ishte lokacioni përsosur. Duke menduar që ne ndodhemi te bloku, ka qenë shumë e vështirë që ne të bënim këtë inaugurim, sepse po flasim për një rrugë në mes të rrugës. Ne jemi marrë me çdo lloj gjëje të mundshme që të bëjë ky vend i prezantueshëm dhe të bëjë ky vend një vend që të vizitohet me dashuri. Njëta gjë ne kemi hasur dhe në kontekstin Apolonia. U zgjuar edhe spoti që pa. Unë sigurisht që i falenderoj shumë që na e mundsuan këtë gjë. Mirpo nuk i falenderoj shumë për pjesën që e kanë trajtuar në mënyrë barbare një vepër arti dhe ne na është dashur një punë jashtëzakonshme për ta bërë atë të xhirueshme. And arms that can't
mia janë tepër profesionale, prandaj ato nuk janë penguar në asnjë rast, se nëse do isha unë, do isha shtrir ose rrotullisur, janë 30 herë. E sigurt, duke bërë parasysh gjithë problemet e terrenit dhe shumë tjera. Megjithatë unë aty pasha freske. Unë pasha freske në mure, edhe më thanë, shiko, pas kemi edhe ne disa gërmadha arti. Duhet i kap me se zvon, duhet i kem. Pastaj shqiptarët duhet ta kuptojnë që ne kemi këtë. Për shembull, e njëjta gjë më ndodhi edhe në një set që kam bërë me Edvina Metën, fotografin që unë e du shumë, edhe tashmë të gjithë e din fotografen time. Kemi bërë një set për Savage, Spectre Savage Edition, dhe unë këm gula në mënyrë të marrë, edhe se koha ishte kundra nesh, që të shkojmë ta bënim këtë set në Lezhë. Arsyeja ishin dy varse, vetëm dy varse, po dy varse që janë punuar në Has, dhe janë punuar para 160 vjetësh. Edhe janë autentike, ku provojnë stilin autentik shqiptar. Shumë njerëz që do e shohin do kujtohen për Dolce & Gabbana kur ta shohin. Po Dolce & Gabbana aty ka marr. Që kështu unë mora ato originalet, nuk mora ato përpunuar. Pra, ça ne deshëm të realizonim, ishte shumë Shqipëri, po shumë Europë në të. Këtë besoj dhe shpresoj që sot e kemi sjellur. Koleksioni në vetvete mban copa të cilat janë vërtet vështira për të gjendur në Shqipëri, ti ke shkuar deri në Vjenë, unë të kam parë fotot në Instagram, Facebook, kam parë lumturinë tënde kur ke gjetur copën e dur të më ndafshit. I got it! Gota dhe mja di e kam! Unë punë! Edhe prapoj duke u penguar për punëtori e kam! Dhe gota dhe në këshu, Qa ke, 2 metra që më deshën, dytëkë, gjithsej. Dhe dhe në kjo është qesharake nga njërë, e këve asyshme kërë do punon, si që të unë, është të mahniqë, e këve asyshme si është vështirë në Shqipëri, a kuptonë se unë nuk kam asë ku të marrë penjë, logaritë pastaj kur flitet për copa, për pretendimet që unë kam, për peliqe, për lëkur, për materialit punuar në dorë, për mundafsa dhe me trastit ndryshme e tjera. To janë terma që për Shqipërinë aktualisht janë akoma të panjohur. Arsyeja sepse jo sepse njerëzit nuk i blejnë, se ata shqiptarë që blejnë shkojnë via Monte Napoleone. Stilit, tham që është i guximshëm shumë bipolar, ndërkohë pam edhe një sens konservator, më thaj sa? Jo, ai sa ndoshta e prisi, menduam një gjë shumë ekstravagante dhe ka shumë gjëra ekstravagante, ka gjëra të cilat janë shumë londineze, le të themi vieneze, ka dhe gjëra të cilat janë shumë skenike, pra përgjithsisht i shkon një target grupi që shkon që nga zonja shumë të mirëmbajtura, apo dhe artistët e skenës, i ke kapur paka shumë të gjitha me këto koleksion. Unë kam dashur që të jem përfshirëse, nuk më pëlqen ekskludimi, moda nuk është ajo e bulemikve, anoreksikve, moda vjen nga pop culture, moda vjen nga njerëzit dhe rishkon ke njerëzit. Këtë gjë doja unë, doja që ata që mua më ndiqnin, ta gjenin veten, disi. Edhe mendoj se e kanë gjetur në gjëra të ndryshme, po që ne do vazhdojmë të zhvillohemi. Bipolar nuk është tipikisht një koleksion që fillon dhe mbaron, ndryshe do kishte gjithsej 4 kolore dhe gjithsej diku te 7 prerë risi. Ndërkohë unë doja të sillja variacion të shumtë që njerëzit shikojnë se çfarë mund të bëjmë ne. Dhe besoj se e kanë parë.
dashur mua më kanë gjanë. Unë nuk dua që njerëz të vinë te mua dhe të ndjehen sikur unë po i rrjedh nga lekët ata. Nuk është në kulturën time. Unë dua që njerëz të vinë te mua nëse duan që të kalojnë bukur. Jeta ime është e tillë, punën time unë kam zgjedhur sepse më bën këtë si atë jetë që kam ndruar gjithmonë. Unë vetë jetoj kështu. Unë jetoj se nuk jetoj dot pa prek një copë të re, nuk jetoj dot pa pirë një gotë champagne, pa vrapu pak, pa diçka. Është pak stili im, ai ka parasysh që edhe nga që mund ka kënaqësh fort, dyshova. Që të knajshtë edhe tjerë, të kuptonë. Edhe më kishin thënë ndryshemi, po konstatova që s'pas kam pas dhe a ishtë gabim, sak të kisha menduar. Thel të gjithë duam që të veshëm diçka të bukur, të kalujem një mbrëmja mondane, le të quen, të shojmë një sfilat bukur, të shojmë dhe që të bukurat, të pim gjërat këndshme, dhe të njohim njerës të cilët, ata cilët ndodheshin sot këtu, ishin njerësit më të njohur që ne kemi aktualisht, të medias, të artit, që të gjithë ishin të knashur që ndodheshin, të gjithë u knashum, në gjitha patum dhe momentin kur pasi pam ato që ka ndodhin videoprojektorin e madh, duke çdo gjë shumë surreale. Dhe më pas erdhëm gjithë të patë mundësin që t'i prekni këtu, kështu që gjitha ishte e konceptuar si një rrugtim që nga jashtë edhe deri tek pjesa kur ne mund t'a prekni në sevit. Faleminderit që e kuptove të gjithë dhe faleminderit të gjithëve që e kuptuan. Unë isha shumë e trëmbur për si do asimilon të publiku këtë mënyrë që unë zgjodha, pasi që unë këdo bashkëpunëtor që kërkoja, kur ja thoja, më shikonte një herë, pastaj më shikonte dy herë, dhe pastaj nuk më fliste. Do bëhet. Po si të rrinë njerëzit, po si kështu, po si ashtu. Pra, kishte atë pjesën e të papriturave, të gjithë trembeshin nga do reagoni si që duhet njerëzit, edhe ato në fakt reaguan dhe i kësaj. Reaguan dhe reaguan shumë bukur, edhe kjo gjë më më bëri shumë përshtypje për mirë. Ishte tamam një rrugëtim, një rrugëtim i shkurtër në botën tonë. Kemi xhiruar bashk në ver për Great Gatsby. Në momentin kur mbylla insertin thash që ashtu siç Great Gatsby të frymëzon që çdo gjë që ti mund të ndërrosh, mund të realizosh, ashtu do bëra na tregoj që një ide e çmendur për një festë si Great Gatsby mund të realizohet. Dhe një ide e çmendur si për të patur një koleksion si bipolar që është thjesht hyrja, është ç'kemi, do kemi akoma shumë dhe ne do jemi tek shumë më shumë sërish si gjithmonë na golën. Kështu që gjërat bukura ne gjithmonë pëlqejmë që t'i shohim, pëlqejmë që t'i jetojmë, dhe gjërat të tilla ne ju e dini që gjithmonë transmetojmë vetëm përmes Agonet.